Shfrytëzimi i lumit Erzen por e inerte nuk di të ndalet. Ndonëse Erzeni është përjashtuar nga lista e lumenjve të shfrytëzueshëm, ata që merren me këtë biznes vazhdojnë të ushtrojnë aktivitetin e tyre përgjatë gjithë gjatësisë së tij. Madje, ato tashmë kanë prekur edhe tokat që ndodhen buz lumit, duke rrezikuar që masakra mbi këtë lum të marrë përmasa të frikshme. Ndodhemi në fshatin Arban të Tiranës, ku kalon edhe lumi Erzen. Siç duket qartë nga pamja që është për krah meje, ata që merren me shfrytëzimin e inerteve të lumenjve vazhdojnë të punojnë me intensitet të lartë. Kjo ka bërë që një pjesë e madhe e tokave që ndodhen në buzë të lumit Erzen të shembën për shkak të erozionit të lartë që ka përfshirë të gjithë këtë zonë, për shkakun se janë larguar të gjitha inertet që e mbrojnë në kohë shiras dhe rreshtjes të mëdha shiut. Por ndonëse Ministria e Mjedisit ka deklaruar si mbi këtë lum nuk do të ketë më asnjë pikë të përpunimit të inerteve, në të vërtetë nuk ndodh kështu. Siç edhe shikohet nga pamja që sjella një raport, vetëm në zonën e Arbanës janë disa pika të përpunimit të inerteve, dhe të gjitha funksionojnë normalisht, duke e marrë lëndën e parë pikërisht nga ky lum. Vetë banorët e kësaj zone, të cilët i friksohen kameras, pasi i kanë firmat e inerteve në buzë të shtëpive të tyre, na thonë se shfrytëzimi i inerteve të këtij lumi rrezikon jo vetëm devijimin e tij, por dhe humbje të sipërfaqeve të tëra të tokës për shkak të erozionit. Sipas tyre, mbrritja e shirave, të cilat deri më tani kanë munguar, do të tregojë për masën e vërtetë të kësaj masakre që po i bëhet lumit Erzen. Ata u kërkojnë autoriteteve përkatëse ndërhyrjen dhe shpalljen në kësaj zone të mbrojtur, duke mos lejuar që askush të prek më inertet e këtij lumi. Kjo ka bërë që një pjesë e madhe